Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Lyeni flokët me këta dy përbërës dhe thoni lam të mirë thinjave. Flokët e thinjur, siç dihet, jo gjithmonë kanë lidhje me moshën dhe vitet. Në qoftë se vini re disa fije të bardha ose gri, në flokët tuaj do të thotë se folikulat e flokëve nuk po prodhojnë dot melanin. Dhe, sigurisht, melanina është pigmenti i cili u jep flokëve tuaj ngjyrën. Kjo gjë ndodh zakonisht në të 30-tat, por nuk do të thotë që një 20 vjeçare mund të mos ketë thinja. Për shumë të rinj, lyerja e flokëve mund të jetë një zgjidhje e mirë, por jo domosdoshmërisht. Këto maska do t'ju ndihmojnë ju për të rikthyer ngjyrën e errët të flokëve dhe për të parandaluar shfaqjen e mëtejshme të thinjave. Zakonisht dermatologët këshillojnë që flokët e thinjur duhen trajtuar vazhdimisht, por edhe ushqimi ka një rol tepër të rëndësishëm. Për të shmangur flokët e thinjur, rekomandohen ushqimet e pasura me omega 3, vaj ulliri, avokado, fruta të thata si arra dhe fara, si edhe ato të pasura me vitaminën B dhe E, magnezin dhe zinkun. Gjithashtu, këtu mundet të mësoni për maskën me piper të zi, kos dhe vaj bajamesh. Në një enë, ajo çfarë ju duhet të bëni është që të shtoni 10 gram piper të zi të grirë, një luk gjele me kos dhe një luk gjele vaj bajamesh. Lyeni flokët që nga maja deri në rënja dhe mbajni këtë përzdjeri në kokë për plot 30 minuta. Përdoreni këtë mask një apo dy herë në javë dhe kështu do të vini re ndryshime që në ditët e para të përdorimit të kësaj maske. Maska me kafe, kos dhe u thullmolle. Si që vjet re edhe këtë mask, kosti është përbërsi kryesor i cili ndihmon jashtëzakonisht shumë në zbehjen e thinjave. Për këtë mask ju duhet që të përzdjeni 50 ml kos natural, një luk kafe e pasdjer dhe një luk uthullmolle deri sa ju të përfitoni një mas homogene. Pas ti t'i keni larë flokës si zakonisht aplikojni maskën që nga rënja në maja mbajni për 90 minuta. Bështilleni flokët me një qese plastike ose peshqirë, lani kokën me ujë të vakët dhe në fund thajni në temperaturë ambienti. Po ashtu, këtu do t'ju tregojmë edhe pijen e jashtëzakonshme e cila zhduk thinja dhe rikthen ngjyrën natyrale. Kjo pije ka aftësinë për t'i rikthyer flokët e thinjura në ngjyrën e tyre natyrale, fal këtyre përbërësve të fuqishëm të cilët kanë përfitime të mrekullueshme shëndetësore. Për më tepër kjo pije është shumë e mirë edhe për njerëzit të cilët kanë probleme me shikimin. Përbërësi që juve do t'ju duhen janë 200 gram vaj far liri, 3 copa të vogla hudhër, 1 kg mjaltë dhe 4 limon. Udhëzime, vendoseni limonin dhe hudhrën në një mikser dhe përzieni mirë. Më pas, shtoni vajin e farës së lirit dhe mjaltin dhe përzieni ato përsëri. Vendoseni përzierjen në një enë qelçi dhe mbylleni mirë dhe më pas ruajeni atë në frigorifer. Si ta përdorni? Merrni një luk nga përzierja gjysmore para çdo vakti 3 herë në ditë. Rekomandohet që të përdorni luk druri. Luftoni flokët e thinjur me këto maska natyrale. Edhe pse është një problem gjenetik, thinjat në flokë mund të eliminohen
me disa maska naturale të cilat kanë dhënë mjaftë rezultat. Flokët e thinjur të cilët nuk kanë lidhje me moshën dhe vitet, thinjat e para shumë njerëzve u dalin qysh në të 20-at e hershme, dhe zgjidhja e menjëhershme është gjithmonë në lyrja. Ndonë se kjo e fundit nuk ndodh në disa raste, ka ende disa mënyra se si t'i zhdukësh thinjat ose të paktën t'i bësh ato që të mos duken. Ajo çfarë juve ju duhet të dini është se fillimisht thinjat vërehen në zonat të caktuara dhe deri në fund të viteve të 50 mesatarisht 80% e flokove janë zbardhur. Këto maska do t'ju ndihmojnë juve për të rikthyer ngjyrën e flokove dhe për të parandaluar shfaqjen e mëteshme të thinjave. Çfarë të konsumosh? Zakonisht dermatologët këshillojnë që flokët e thinjur duhen trajtuar vazhdimisht, por edhe ushqimi ka një rol tepër të rëndësishëm në mirëmbajtjen e flokëve tuaj. Pra gjithmonë duhet të keni kujdes që të konsumoni ushqime të pasura me acide yndyrore esenciale dhe omega, si vaj ulliri, fruta të thata, arra, fara, si ato të pasura me vitamin B, E, magnez dhe zinc, vaj ulliri dhe mjalt. Përzieni në sasi të barabarta vajin e ullirit dhe mjaltin. Pasi ju t'i keni përzier mirë, lyeni flokët tuaj deri në rrënjë me të gjithë masën. Më pas mbuloj kokën me një qese plastike. Hidhi një peshqir të ngrohtë dhe mbaje për plot 30 minuta. Më pas laj flokët si zakonisht. Përdore këtë mask të paktën një herë në javë. Lëng limoni dhe vaj kokosi. Përzieni po në sasi të barabarta vajin e kokosi dhe sigurisht lëngun e limonit. Kjo përzierje është mjaft efektive për parandalimin e thinjave dhe rënjes së flokëve. Përdore atë një herë në javë, piper i zi, kos dhe vaj bajame. Përzieni mirë 1 gram piper të zi, gjysmë filxhani kos, gjysmë luk çaj, lëng limoni dhe vaj bajame. Lyeni flokët që nga rënja me të gjithë këtë përzierje dhe mbajni për 30 minuta dhe më pas maskën përsëriteni 1 apo 2 herë në javë. Kafe, kos dhe uthullmolle. Për këtë mask duhet të përzies gjysmë filxhani kafe, 1 filxhan kos natural dhe 1 luk uthullmolle derisa të përfitosh një masë homogjene. Pasi ti kesh larë flokët si zakonisht, aplikoje maskën që nga rënja në maja dhe mbaje për 90 minuta. Rekomandohet të përdore 2 herë në javë për 5 dhe në 6 javë rresht. Maska me sherebel. Për bërësit janë 150 gram sherebel, 2 bustina çaj i zi dhe 500 ml uj të zakonshëm. Fillimisht vini të zjej uj. Për të marrë valën e parë, shtoni bustinat e çaj të zi dhe sherebelën. Lëreni të zjej në zjarë bashkë të ullët për 15 minuta duke i përzier her pasere. Më pas, filtrojni lëngun e përftuar dhe përdoreni për të larë flokët me të. Nëse e përsërisni këtë mask 3 herë në javë, do të vini re që thinjat nuk do të zbardhen aq shpejt dhe boja juaj do të qëndroj më gjatë. Gjithashtu duhet të dini se duhet të bëni shumë kujdes që produktet të jenë të gjitha të një cilësie të mirë për të pasur sa më rezultat të shëndetshëm dhe flokën tuaj dhe jo dëmtime si që mund të ndodhin zakonisht nga boja plot me kimikate. Mirë po, ne ju sugjerojmë gjithmonë që të këshilloheni dhe me parukirjen tuaj ose me një profesionist. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.